ne vidim gjenju e 17. Milev, do godas, një Milev. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, hey. Qinari, bukur për Milev të shoj, Milev, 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 Milev. Para do qiqka, super asist nga me. E këtem në këmën e ti të favorshme të majtë, këtë krosim para zonën, goditja me kokë dhe 2-0. Shblokot Nasko, Milev, më në fund dojnë nga e. Si për harkim Shale, zërgum të do pëllia Këtë të shojnë Milev Mujë Zinovic dhe goditur